Qeni te presidenti Trump. Ai javën në fillim të kësaj jave bëri dhe debatin e parë me rivalin e tij për cilësitë presidenciale. Përse mbashë ju ka sfiduar që bëni dhe ju pjesë e një debati të tillë, do ta pranoni këtë sfidë dhe për kryeministrin Hoti. A ka një afat se kur mund të përfundojë projekti për lidhjen e Tiranës dhe Prishtinës me Kuru? Faleminderit. Spari nga e dyta. Kryeministri i Kosovës nuk është i huaj këtu, është në shpinë e vetë, po si dhe qovë është i mikë në shpi. Dhe unë i qëndroj besnik asaj që kam thënë qysh në kryetherës, në pranin e miqve, unë nuk flasë për punët e brëndshme të shpisë. Si kundër jam i bindur për shëmbull që kur vjen një vla nga jashtë, në shpi të vlajt tjeder, nusja vlajt nuk i tregon se çfarë hallesh ka me vlajnë e vjerës. Kështu që ka kohë për diskutuar këto, ne këtu jemi bashkë prapë.